lângă tarze mărbarote, ligă rove, derte rove, lule. Si de ti me vala Flada de furtuna Iată Ligea ro Tanga ta Arze mărbaroti Ligea ro Cât cângă papreră Tungă Paris indicheră Ligea ro Cângă tarze mărbarote Ligea ro Zemăr mărsa ștată de te Birbili cangă vedete Ligea ro Cangă tar zemăr baroti Ligea ro O djalë i bregut të bukur nga grupi Himara, një super kënaqësi. Futu në mesin, futu në mesin ton, të kemi kënaqësin. Gura popullore shkon në Himar, muzika e bukur shqiptare na vjen nga Himara. Dhe ai folku i vërtet. Dhe bashkë me Himarën erdhi edhe Gjira këtu. Në fakt, kush më mirë se një gocë prej Prishtine për të prezantuar sot bashkë me mua Himarën Gjira Rrofshën e Kars. Faleminderit, ishte shumë kënaqësi për mua. Faktikisht unë që kur kam qenë vogël Manush, kam pas një dashuri shumë të madhe për këngët polifonike. Nuk e di pse gjithmonë më kanë emocionuar. Kam qarë. Sot për nevojën e ndur, o sot o kur. Me kënaqësi. Ti çfarë Himara për ju të Prishtinës se kam qejf ta them këtë. Tani Himara është vendi ku ne bëjmë pushimet çdo verë. Këtë, kam përshtymin që gjithë kosovarët e dashurojnë për bregun që ka, për gjithë vendit, për kështjellën, për... Po, jo vetëm ju, gjithë Shqipëria, mos të ndani gjithë bota, zgjedhin një marë. Pa tjetër. Qa ka këtina kjo i marë, qa ka? Kër flasim i marë, i kemi thonë të gjitha. Ka bukuri, ka dashuri, ka lezete, ka... Çdo gjë të bukur, këmbë të bukur. Le të nisim gurën me Himarën. Një dorë trokiti, eja Katina, me gjira relatojmë në kryer. Falenderoj dhe grupin e Himarës, Qunat e Palovur. E sot jemi me një gurë pak ndryshe, sepse Himara ka shumë traditë. Atëherë Manush, jo më kot jam ulur mes dy personalitetesh. Në krahun tim të majt kemi Zhani Cikun, i cili është mjeshtri i madh dhe një ndër personalitetet e artit shqiptar, dhe në të djathtën time kemi zotin Kristo Qipa, i cili është mjeshtër i madh i isopolifonis dhe na ke prezantuar në gjithë botën kulturën e Himarës. Faleminderit dhe më pas, duke vazhduar në të djathtën e zotit Kristo, kemi zonjen Katina Beleri, mjeshtre e madhe e isopolifonis himariote, një zë karakteristik dhe promotore e kulturës të Himarës. Faleminderit që jeni sot këtu me ne, është një kënaqësi shumë e veçantë.
Faleminderit. Tani, ideja është kjo, unë kam një pyetje direkt për Kriston. Më shpjegoj prezencën e mikut bashkëpunëtorit e muzikantit madh Gjani Ciko në tryezën e Imarës. Sepse hulumtuam shumë, na rezultoi që Gjani fjalin e ka me origjinë nga Korça. Të jo më nuk e ka nga Imara. Ti të na shpjegosh pse ai është në krye të tryezës për Imarën. Së pari është fati komit shqiptar që ka një personalitet dill të muzikës. Kjo është bukur. Së dyti, si një muzikant nga më talentuarit vetëm në Shqipëri, po edhe më gjë, është më se natyrshme që ai të vinë në Imarë sepse Imara ka këngën me muzikalitet më të madh në të gjithë polifoninë shqiptare. E keni zgjedhur ju Zhanin apo Zhani Imarën? Është një bashkëpunim që asnjë nuk e kuptojmë si ka lindur, por është i pazgjithshëm. Profesor, tani do ta shpjegosh ti. Jo, Kristo e tha fjalë shumë bukra edhe unë jam krenar që jam këtu me grupet e Imarës, sepse Imara i meriton gjithas, me të drejtë si që thoi që natyra është e shkëlqyer, njerëzit janë të mrekullueshëm, ka këtë pasurit madhe të shumë zëshit kombëtar shqiptar, që të përdorim terminologji që ka bërë populli, se këto polifonirat e këto isot janë të shtuara, si thua është më vonë. E, populli ka krijuar këtë pell të madhe që krenohemi në botë. Kështu që unë kudo që shkoj ndihem nga pak, por në këtë rast ndihemi Mariot sot, po edhe vende tjera. Profesor, gëzuar, mirë se keni ardhur, hajde bëjmë gëzuar me kaos siç na ka jetë për të mikpritur diçka. Kemi edhe Sorgini futbollist ke Imara, kështu që sot ti kemi tryezën plot. Gëzuar dhe mirë se keni ardhur. Gëzuar, po përbos se të bëjmë gëzuar të gjithë. Unë kam përveç se Amazonat një super bukuroshe këtu. Ka on langer e cila është birra më e re në markën Kaon, një birë fantastike, e prodhuar nga Bim dhe Drith të tokës tonë, nga Kupla dhe Malta, kështu që gëzuar, kushdo... E kemi dhe me kanoqe, pa tjetër me kanoqe, kushdo të ketë traditën e birës shqiptare, gëzuar me Kaon dhe është më tepër me Kaon langer! Gëzuar, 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 gëzuar. Tani do të dëgjojmë edhe këngë të tjera se unë mezi po pres. Gjithë lutem përpara se të vazhdojmë me të gjitha këngët, unë nuk mund të lë dot pa shfrytzuar pak dijen e Zotit Ciko. Një gjë kam me rak nga kjo gurra që realisht nuk e kuptova asnjëherë dhe si njerëz që kam dije për muzikën shqiptare konfuzohem çik. Sa e favorizon iso polifonin apo polifonin e jugut Himara? Pra në një farë mënyre kush është kjo polifonia më, nëse mund ta themi kështu? E bukur. Nuk mendoj, mëma është një e të gjithëve, është gjuha shqipe, është kombi. Në cilën njerëzit kanë krijuar dhe melodinë, dikush duke kënduar diçka, dikush duke i shtuar. E veçanta është që në grup këndohet kjo këngë, dhe do më thëmë është e shoqëruar dhe shumë e lashtë. Imara ka specifikën, deti, natyre, bukur, njerëzit, të gjithë të kanë dikuar dhe ka një farë, me të vërtetë ka një farë butësie. Vetëm një këngë krijojmë ne, kujtojmë Bejke Bardh, që në kohën e vet kur u shkrua nga Lefter Çipa, ky bardh i famshëm i kombit shqiptar, kjo doli si një diçka, një zhvillim i folklorit, e pasforcuar është diçka e natyrshme. Tregon se i gjithë kjo shumë gjithë ky shumëzër shiton kombëtar është diçka i natyrshme që ka lindur në trojet tona që është e yni dhe është një thesar kombëtar shqiptar. Në çdo krajin, diku ku ka gur më shumë e gërsohet pak, diku ku zbret në breg të detit, bëhet më e zbutet pak. Meqen ai përmendë profesor Zhani Tundë Mojbege, dovdisja që katinat më bënte një akapele. Po, më thon nga ato që ta bëjnë mishin kokër të shkurtër fare. Nga vendi aty ku është? Po, i takon një Kristos pastaj ta vazhdoj unë, jo, sepse një djalë, një vajzë. Okej, okay, një akapela, pavarësisht se ne do këndojmë gjithë pastaj. Një akapela të dy bashkë. O duke tu ndor, zbrete zalli me shamili. Dhurte e balli, tondu moj bejke, bardhe tondu në këta në me, hëna duku bejke moj bardhe, por e malit të ti e ila. Bravo! O gjithë natën, e beari cula dëgjo, e
te stani, bëj të flëgju, mis ma sa cula bie, hambala e dë gjoje, gëso në gjani i bjedja, hallo qobani. Mamush qobani! A i gjira, vide vete, Dani, përsa të programin, se të qoftë emocionuar. Po prasë, unë me zi presti të gjithë gjitha këngët, se di që janë shumë bukra. Po, shikoj, sa të bukra janë këto këngë. Sa, edhe pa elementet e tjerë, që ana që a këthejnë e bënd, këto janë vetë vetë të bukra. Pra janë solistike dhe pastaj. Shto edhe një element, si që është kjo mbushja isoj që është dore 34. Stolia. E zërave që plëcojnë atë, por baza është melodia, baza është kjo. Dhe kjo këngë në kulmin e një Shqipërie të kohës tjetër, që sigurisht kishte tematikat caktuara, kjo shkëlqeu dhe fitoi atë famë që ka edhe sot edhe gjithë botë. Nga Imara Navika me të vërtet ëmbël, kështu që një super dorëngje për grupin e Imara. Dhe me që jemi te grupi Imara, do na këndojnë edhe një këngë tjetër që quhet Hyri Prilli, shkriu Bora. Hyri Prilli, shkriu Bora. Imara. Hyri Prilli, që shkri Bora, majave. Bani veshpi e ka.
Okej, okay, unë nuk dua të kaloj, pa i ngacmu pak edhe dy të ftuarit tanë në fund të tavolinës. Kemi me ne në tavolinë Florika Kocka dhe Dimitraç Bala, mirë se erdhët njerë. Florika, kam dëgjuar që polifoninë e ke filluar që në klasë të 6. Na trego pak si ishte ky vendim dhe si u zhvillua më pas. Në rast të parë, falenderoj shumë. Faleminderit. Është ëndër që fëminore që të gjendem të flas ose të këndoj përpara gjushe e gjithë popullit. Me thënë të drejtën, e këtë gjuar mirë, po jo aqë sakt. Ndoshta në klasë të 6, mund të themi që nga klasa e 5, në shkolla tona në Qeparo, se u jam nga Qeparoj. Okay. Edhe të gjithë të bregdetit, atëre këndojsh polifonia. Edhe ne që kishim talent, profesorat të anë të gjithë e daloni dhe na kaloni në... Ata fëmi që kishin këtë talenti, i kaloni polifoni. Edhe mua më kanë pikasu një nga ata dhe kanë filluar që e vogël të këndoj. Në klasë të 5, të 6, pas ta ka qenë... Qa këndon dhe Florika në klasë të 5? Si? Qa këndon e ti në klasë të 5? Na kujtoj një gjëngëve gjiljetën. Falemderi, zoti Manush. Në fakt, Florika ka kënduar polifoni e ka kënduar dhe muzik të letë. Nuk i ndaja dot. Dhe sot që po shikoj profesor Zhan Nicikon, jam shumë emocionuar, kam dashur të takoja që fëmi. Në me thënë, sa herë dë gjoja kënga ishte bota ime, por nuk mundja që të kisha orkestër, edhe këndoja polifoni. Biles, ndoshta ju duke dhe se shaka, po është e vërtet, për fatin e mirë apo të keqë, shtëpia ime në Qeparo ishte në një vend vetëmuar. Në një rëzmali edhe për para kisha ullin, i po në ato, po shlëgjet kishte disa e mbili me misër, gjerat ndryshme dhe unë, nga që kisha munges në spektatorve, që bëja? Për para parcelës Dilja, pjesën e pare prisja më shkurt, më tjetër këshu dhe ata i konsideroja spektator. Kjo është e vërtet. Dhe këndoja. Tani je para shqiptarve, na këndoj një akapelat që të ne të mendoj mistrat dhe ti që këndon. Atere, do të këndoj më një polifoni që kam qënë në 8 vjeçare me të vërtet dhe është në radio televizion në esot. Hiri prili që shkri bora majave. Majave bie këmbora majave. Ma o majave. Të thash këta, ju thash këtë më fali, sepse nuk është e mundur që dhëtë mos të gjëshë këngët e Dimitër Vashfit. Por ka qenë edhe një këngë tjetër që ishte krijuar ose ishte shkruar për festa dhe për sistemi që ishte atëherë, dhe e kemi kënduar me grupin e vajzave të Qeparojt. Si bënda ajo e festave? Erdh pran vera, si nga hera, bilbili në mal këndon. Erdh pran vera, si nga hera, bilbili në mal këndon. Bravo. Ekso. Në la fali se kanë kaluar shumë vjetë, kjo është një këngë përmendjes. Ti ke bërë sot, ti ke bërë sot që gjithë shqiptarët mbar, me Leon Gjira dhe Tyreza e nderuar, ta shohin Qeparon. Jo vetëm për detin, për peshkun, për mishin e për gjedera, po edhe për këtë folklor kaq të bukur. Do ka Qeparoj, më qaron. Faleminderit shumë, ju falenderoj dhe në emër të Qeparoncëve. Natyrisht. Ju faleminderit tashmë. Një pyetje tani kam edhe për zotrin Dimitraç. Po ju kaloj. Faleminderit. Fëmi keni? Kam dy çuna. Ti kesh me jetë. Faleminderit. Jam kurioze. Për ty kam dëgjuar që ti polifoni le themi e ke trashëguar po, nga gjyshe. Po, është e vërtet. Ja u ke trashëguar ti fëmijëve tu? Po, një të dytit. Të dytit. Të dytit. Po si ishte kjo gjyshi tala me porosi që ta vazhdoi si jo, se ke historia? Jo, është e vërteta që faktikisht ne kemi qenë fis këngëtarësh. Okay. Dhe më tepër gjyshi ka ndikuar faktikisht të na mblithë kur ishim të vegjël, edhe uleshim para në xhakut. Okej. Okay. Ai pinte rakitën në mesë të vogël edhe pinte edhe dorën këtu edhe këndonte. As ja marri më një çikë të na dalin në llojit. Edhe kush nuk këndonte, kishte një bastun ai dhe i binte me bastun. Kështu që ajo ka qenë. Po çka do të shkitë ka vënë. Pastaj thash ne kemi genetikë dhe unë si kthys, fatikisht kur kam qenë i vogël kam qenë edhës. Okej. Okay. Pas jam takuar me Kriston para shumë vjetësh tash. Kam kaluar kthys. Nuk kam qenë i mirë fillt, po që me punës u bëra. Praktikisht përpara se të kalojmë te grupi i pilurit, unë kisha vetëm edhe një pyetje të fundit për zotin Zhan Nicikon. Përshëndetje. Çfarë diskutuam pak për çështjen e Korçës dhe Himarës të bën ngacmimet, po unë jam kurioze ku i shijon më shumë ti pushimet.
aktualisht i kaloj në Vlorë. Okej. Okay. Sepse plazhi Vlorës është plazhi më i gjerë i Shqipërisë. Këto janë bukurira të mëdha, gjithë kjo dhërmia Sarandë, s'di ç'i thuash përpara. Piluri kur e shef nga i balkoni i Kristos atje, dhe do të thënë nuk ngopesh dot me çfarë shë. Bylisi, Malakastra, shikon deri bregun tjetër të Italisë, shikon atje lugin. Po edhe Korça në dimër, pse jo? Tashti Korça ka bukuritë e saj, apo po flasim për këtë që jemi në ekip sot, për ekipin e tuaj. E përse për këtë Vlorës, Vlora është qytet. Atje që mban një të shumë, mban ka pasaj bashkimin e Jonit me Adriatikun, dy detrave kryesore Shqipërisë. Është diçka dhe unë atje ndej veten shumë mirë për gjitha kushtet, për gjithë strukturën e saj, e kam zgjedhur me kohë. Okay. Një marë kam kaluar vitet shumë të bukra. Të rinis? Në Sarandë, kur kam kaluar muajin e mjaltit, atëherë kam kaluar në Sarandë, kështu që Bregdeti, po dhe Veriu kam, Mrekullira, Rrësheni, Bureli, Lezhë. Shqipëria është e gjitha një perlë. Edhe ka folklorin më të pasur në botë, Tani do kalem të grupi Piluri, do na sjellin dy këngë. Kënga e parë quhet Jam krenar për kombin tim dhe e dyta është Konobaka. Piluri! Midis lotit vinte shekullis tuhive, natën po gremis te kombi, hiqte mjegullën prej syve. Ca bura të kishim zë pos na dëgjonin, ndaj në porta qielore, kërkuam takim e Zotin. Dhe nga Zotin vjen profeti, lakum e flamur në gje, brënda kombit të më të vjetër, ngriti shtetë. Midis kombit
Popullore, përveç se kemi argëtimin, kemi edhe disa misione. Një nga misionet e Eliosit është që kamera këtu më martoj. Dhe unë do i drejtojmë zonjës Katina. Ngërto do e martoj. Do i drejtojmë zonjës Katina, do të bëj një pyetësor të shpejt. Ju do më përgjigjeni si vjet, ndërsa unë do të drejtojmë si një nuse. Mama, si një nuse ardhur që jam. Si jeni ju si një vjerë himariote? Himariote. Në fakt, që nga kohët më të heshme, bëtë kuptimin për jetën, për dashurin, himariotët e kanë patur shumë të zhvilluar. Ashtu presim dhe nuset, me këtë bëtë kuptim që kemi, presim me dashurin...
i presim buzagaz. Nuk jeni të egrat? Jo, absolutisht. Okay. Absolutisht. Dhe aq më tepër për kokët që kanë ardhur tashti. Super. Aq më tepër. Pyetja e dytë, a janë mamat himariote të fiksuara pas dimve të tyre? A, e kemi një çik debolesk të gjë. Ne himariotet i duam një çik çunat. Po tashi janë zbutur gjërat. Duhen një paralel ashtu si vajzat edhe djemt. Dhe në familje janë të barabarta gjërat. Nëse unë do isha nusja e djalit tuaj, i cili quhet Angelo, çfarë zakonisht do më mësoje? Ke qenë mana. Sa vjeçës, sa vjeçës? Angelen e kam të fijuar nga një vajzë, nga një familje shumë të fisme. Ja Elios, ja Elios. Eliosi, Eliosi për jote, nuk kam fjalë. Dhe jam ka që lumtur për atë. Nisa, kjo është, bravo, kjo është, kjo është. Si do qoftë atë kandidatur do e mbaj për të mbaj marë. Se kemi dhe qëma të tjene. Se kemi qupën të mirë, tani, nuk është tukë është gjithë. Po një këngë do. Po, të parën gjë që do bëja dhe atë që bëj shumë shumë mirë, do t'i këndoja për ditë. Atë bëj shumë mirë. Dhe mikë pritjen. Kemi dy gjëra në familjen time që vinë nga kokët më të hershme, rjedh nga një familje artistësh e këngëtarësh, që nga Koçë Xhakali që është gjyshim, që unë jam besa e ti që i ka marë zërin dhe kam lidhur ditën që ka vdekur gjyshim, dhe jam e vetë një trashëgjymtare. Dhe kënga në shpinë time është paralel me gatimin, me mikpritin, me çdo gjë. Katina, vetëm të lutem, nëse ka mundësi, mund na këndosh një refren apo diçka të shkurtër, çfarë i këndon vjehra nuses? Çfarë keni ju për traditë, po themi, në një ditë dasme për të kënduar? Tashti, ka... Vjerës. Po, nuse çfarë do të këndu vjerës? Do vi radhe, do vi radhe, kur dhe kësh? I këndoni, dhe i thot vogëlushe, i thot ato figurat e holë qafë zorkade, bore pashkelur në male, zemë që ma more fare, këshu e këshu e këshu gjërës. Qa unë nënci e qafë zorkade ti? Po, më duke se po. Ose për që unë nënci kemi dhe armelë. Kemi quna, kemi në një marë pas jetë. Okej, kemë më për të angatë më vjerën, apo e mbyllë me kaqë? Ja morë e zemrën. Ja morë. Vigjo, u bëmë për të për të lakë fytin, sepse pyllit ishim... Më ke dalë fiks aty ku doja. Se? Sepse kam një falendrim special për ujin bora. Dhe ajo qëfar ujin bora e bën ndryshën në treg, është për kushtimi tyre për mjedisin. Përdorimi i teknologjisë së fundit në prodhim, siguron minimalizimin e ndikimit në mjedis dhe mbrojtjen e burimit natyror. Për më tepër, ambalajët e tyre janë të përshtatshme për riciklim duke promovuar qëndrueshmërinë. Me ujin bora nuk është vetëm një gotë ujë, por një përvojë e freskisë dhe cilësisë që vjen nga natyra e pasur e Shqipërisë. Kështu që për të ndjerë shijen e vërtetë të ujit të pastër, të lehtë dhe për të bërë një zgjedhje për mjedisin, zgjidhni ujin bora. Hajde gëzuar, edhe pse thonë që s'bëhet gëzuar me ujë, po me bora bëhet gëzuar patjetër me bora. Si. Tani për fund, për të mbyllur edhe pjesën e parë manush, kemi edhe dy këngë të fundit nga grupi Himara. Kënga e parë është Kur më shkon si Amazon, që më the që përfaqëson si vajzën, ë? Po, është një krahasim. Ok, është një krahasim për okay. Si Amazon, lule je lule të thon. Dhe kënga e dytë është gjithashtu edhe një këngë fantastike që quhet Qunisa për në mulli. Qunisa për në mulli. Po, është një këngë shumë e vjetër, e hershme që në ato kohë shkonin gratë që i shkonin burrat në mërgim në mulli, shkonin dhe bluanin. Dhe kjo si qishtë ngarkuar, në u dhe pjek thot një kurbetli, që është fustan bardh veshjet që kishin, por thash se mos ishte aji për burin e saj, se i priste nga kurbeti. I ka me thikë në gjithë se si ishte buri saj. Ose bukur qek. A ti ndjek. Lule, si mbretre, shalin në frona.
qona Lule je, lule të tonë Si vetë ti mandrim qona Lule je, lule të tonë Ama në mike, ama në zonja Lule je, lule të tonë Ama në mike, ama në zonja Lule je, lule të tonë Quni sa për në mundi Pjek një kur betë li Na të no Shkallët si gjitë me këmba
me thua se shpresën ma krisë moj me ato që stoa se shpresën ma krisë moj me ato që stoa në fore ku gili pashka u aproa dhe vezët e qiri Yeah.
Knaqet zemrën grupi Filuri. Tani kam, hajde pak se kam nevojë pak për përgjesin e grupit. Dhe lutem merre mikrofonin. Të gjithë shqiptarët, gjithë mërgjintarët që na ndjekin nga e gjithë bota. Ta, të ndezim zjarin për atë dhe të ktheun të kthehen atë dheun ton. Ju prezanto pak gjithë institutin tani, shpejt. Ju prezanto pak. Milto Gjeçali. Milto, kapi qika të, bëj një të, se kur prezentohet bëhet një gjë e voçkën. Hajde. Si vjet në festivalin e Gjirokastrës, mbush 50 vjet që i bie fyëllit me grupin e Pilur duke shikiruar Mira Vajzë. Është fyëlltari i këngës Tundu Bejke Bar Tundu. Bra. Këngëtarja më e re, dhe siç e dëgjuat me zërin e saj brillant që ka të ardhme. Këngëtarja Valentina Gërdhuqi ka shansin e mirë që jo vetëm është këngëtare e grupit Pilurit, po në këtë grup është bashkë me bashkësorin e saj Petraç Gërdhuqin. Florika Koska. E kemi Florikën Tavolin. Dhe më sak Florika Thanasi, se Thanasi e kanë qëpëro. Thanasi, e kemi të dy apo jo? Po. Të dy ata janë bashkëshort, është Foto Leka, këngëtar shumë i vjetër nga Kulsi, dhe bashkëshortja e ti, Manushaqe Leka. Jelom. I thamë di Pilurit? Kemi dhe Agron Krekur, djali i këngëtarit Andon Krekur që ka qenë në fillesat e grupit Pilurit, dhe këthyesin që e prezentuam, Dimitraq Bala e kanë marrë me ta pisi fis të akshybin. Ratojmi se nisëm pjesë e dytë fis e ka i e, ratojmi. Një do ndyrë për Pilurit e famë shumë. Në çdo episod të Burrës Popullore, unë kam nga një kuriozitet. Kësaj radhe dua të pyes zotin Kristo Qipa për një kuriozitet timin. Dua të di nga dallon polifonia e zonës Himarës në krahasim me zonat tjera të jugut. Regjistrimet e para të këngës së Himariote janë në vitin 1907 në Chicago të Amerikës nga një grup Himariotësh që kishin shkuar emigrant, umblodhen dhe bën regjistrimin e parë. Regjistrimi tjetër, që është dhe thesari i kulturës tonë populore dhe kryesisht i polifonis, janë vitet 29-30 të shekullit kaluar nga në Koço Çakalli me grupin e këngëtarve dhe nga mjeshtri tyre që krijoi këngët, Meço Mukua, i famshmi i këngës polifonike. Dhe pikërisht këtu me grupin e Meço Mukos fillojnë dhe ato ndryshimet që juve
bëni pyetje. Së pari, po ta dëgjosh këngën e bregut. Të gjithë fshatrave do kapësh brenda, edhe dallgën e detit, edhe murlanin e maleve. Do shikosh edhe prillin e qeshur, edhe majat me borë. Do shikosh edhe ëmbëlsin që ka vendi, por edhe dhëmbjen e vazhdueshme që ka patur ai vend me emigracionin. Të gjitha këto kanë bërë që kënga e Marrës së pari të jetë kënga me muzikalitetin më të lartë në të gjitha trevat ku këndohet polifonia shqiptare. Okay. Së dyti, mjeshtri Neço Muko, atë duke patur dhe një rrugë muzikore, e disiplinoi dhe e futi qoftë me vargun, qoftë me melodin, e futi që profesori Dimir në disa rregullat të muzikës që ajo nuk shket më. Evolimi dytë, ndodhi në Pilur me Lefter Shqipën, me Bekën e Bardhët, me gjithë këngën e Pilurit, duke i dhënë një evolucion të ri, dhe kënga e Bregut në përgjithësi, me të gjitha grupet, është me ndryshim. Së pari, kënga e Bregut është me hedhës, që është një nga elementët kryesor që jep harmoninë e lartë polifonisë. Së dyti, nuk ka kohë të tepërta dhe kohë parazitare në polifoninë e Marrës. Marrës, kthyes, jes, hedhës dhe isua janë unison, tamam sikur të ishte një dirigjent, megjithëse kish këngë pa dirigjent. Okej, okay, shumë faleminderit. Problemi tjetër, nuk ka zëra të lirshëm, gjithë kënga lirë është, po zëra të lirshëm që të dalën jashtë karakterit këngës në këngën e Bregut, nuk ka. Dhe vargjet poetike të këngës së Bregut vështirë se do kapen nga gjitha trevat. Faleminderit. Dhe me që jemi tek historia e muzikës së Himarës, dua të di, Himara dhe muzika saj kanë qenë më të favorizuar në komunizëm apo në kohët e sotme? Unë ndaj e bërë historikun sepse thash që në 1907, po mund të them që në kohët e Skënderbeut që është kënga e dëgjuar, nga ana vjen Otrim, Trim me Kapedan, vi nga Ushtria, nga Mali, Balkan. A e njeh Mortin, Skënderbej me nam, unë e njoh fort mirë, bashkë jam përpjekur dhe për Shqipërinë. Manur, do doja të kalonim të dy këngët e tjera. E para është Kush është Lule Vilajeti nga grupi Himara, dhe të dytën kemi Instrumentat Baritor nga Milto Gjiçali dhe Aldi Koçi. Kush është Lule Vilajeti?
Jeni të mrekullueshëm. Eja, eja, grupi i Marës. Eja, zonja Beleri, se ty të kemi në tavolinën tonë. Dhe gjira spanca ka marrë një aromë, gjitha kjo gjira që po na pëlqen. Është aromë folklori. Ti din që në çdo program timin tashmë dhe te Gurra na shoqëron Tezori d'Oriente. Tezori d'Oriente me esencat e mirëqenjes. Të gjithë tashmë e njihni si brand dhe u ofron mundësinë shëndrimit të akteve të vogla të përditshme në rituale të kënaqësisë së pastër. Kjo linjë njihet për cilësinë e produkteve të tyre 100% italiane me aromat unike, magjepsëse dhe sensuale në lëkurë. Produktet për lëkurën, aromat e parfumeve dhe shampot dhe çdo gjë tjetër që kjo linjë ofron janë padyshim një zgjedhje e duhur. Të gjithë gamën e këtyre produkteve mund t'i gjeni në shumë markete dhe supermarkete në vend. Tezori d'Oriente, udhëtimi juaj i ardhshëm. Ka gjira nevi në një tryez të Himarës dhe unë do doja dhe me që funksioni apo misioni i Gurrës Popullore, profesor Zhani, është që ta transmetojmë këtë dashurinë e folklorit ndër breza. Dhe kush më mirë se një personalitet i muzikës si ju mund na jepte një sugjerim, një ide, një këshill në këtë fushë? Po, pa kaluar te këshilla, sepse duhet themi atë që është gjendja sot në këtë çfarë. Po tregoj dy episode që japin përgjigje pyetjes tuaj, dashur Manushi. Isha para disa kohësh në Gjirokastrën, që është qendra e këngës labe, polifonise, shumë zëshi tonë. Dhe u gëzova shumë atje që nga qarku i Gjirokastrës dhe i Tepelenës bashkë, kjo zone ndezur, atje pashë që po zhvilloi një festival i shkollave nënvjeçare, pikërisht për problemet e këngës tonë shumë zëshe, me fëmijë të vegjël të cilët edhe të rinj të cilët këndonin dhe ndeshëshin midis tyre për vlerat me çmime, me një organizim shumë të mirë. U gëzova shumë. Dhe ky është një nga rrugët që duhet të ndiqet, duhet filloj. Dhe tjetër një episod shumë i bukur e veçantë në Malakastër, në Bylis, atje ku bëhet festivali në maj të Bylisit historik. Atje tek një kolegu tim, që është nga njerëzit më të pasionuar të kësaj, shkoi një ditë gjatë verës, ta takoi në shtëpi dhe e gjej atë me një djalin e tij, nipin e tij. 3 vjeç e gjysë, mas 4 vjeç nuk ishte, të veshur me fustanel, me kostum, në oborë, të cilin bashkë me të po kërcen të valen malakastriote këngën dhe valen e kënduar. Kupta? Dhe kur e pashat të dhe atë vesh për ta veshur dhe atë vetë, për ta siel ta mam në gjëndjen, ky injektim i pasuris për folklorit, thash, jo, nuk e gjen gjë këngën. Mbasi folklorit, është si ato ullit e Vlorës, që sa më shumë i quen në rënjë, ka që më mirë ato ullit. Të më doja presa, në ka një shkipin. Por, ka dhe një të reja të tjera shumë mira, për shumëllë si vjetë festivali Gjirokastrës, u hapë me këngë polifonike që i këndon ansambli i Macedonisë Veriut, i Shqiptarve Macedonisë. Pra, mund të mësojt, dhe këtu del ajo që thati u cili, qëfar duhet bëjmë, ajo dhe tyra. Kjo i takon Ministrisë Arsimit. Partier. Duhet perfekcionohet mësimi, ashtu si që bëme abetarën për bashkët, edhe muzika tonë folklorike duhet jetë për bashkët në shqiptarët, kalohet brezë presit, kurohet, të bëhet, dhe asgjë do të gjej, sepse populli vetë i ka kuruar ato barnat populore që edhe kundër në përkës edhe kundër akrepit e ka gjetur atë solucionin që do t'ja vej atje ku duhet. Nga jam i bindur që atë në të tjetë e sigur të edhe është të fakt. Po Tina, edhe një që nga ti do doni të gjoni në këtë tryez, në këtë kuadër. Dhe një diçka për Gurrën Popullore. Po, për Gurrën Popullore. Unë do t'i falimderoj gjithë ata nismitarët që kanë bërë këtë emision kaj të bukur dhe kjo është një, si të thuash, një hap dhe për të rinjt, edhe për ata që e kanë kënduar rinjt dhe dëgjojnë me kaq vëmendje. E kemi gjetë mirë të dhjerë në drekë, duke mirë në drekë njerëzit e mishta. Është një mrekulli. Unë ju falenderoj shumë. Po, desha të shtoja dhe unë diçka, sepse unë jam emigrante prej 25 vjetësh dhe jetoj në Zvicër. Edhe duha të ju falenderoj nga zemra, edhe jam dakord me zonjën Katina, pra të që tha, emisionet tuaja janë kaq të mira dhe arrin të përcjellin emocionin, jo tek ne, këngëtar që kemi në gjak, apo këshu,
për një arsye nuk mund të këndojmë, por ka, ka vlera kjo mision. Dhe do doja akoma më shumë të arritë të thellojt, sepse tek të rinjt, tek të vegjërit, që si që theksoj dhe profesor Zhani këto, më përqen që ka filluar dhe sikur është zgjuar, se për sa vjet ne ishim në gjumë. E aq më tepër ne kemi vuajtur shumë. Unë jam munduar dhe atje të këndoj, po prap si kënga jonë polifonike nuk ka në si boti Marioti, apo gjithë bregu dhe gjithë Shqipërisë. Ju faleminderit dhe njëherë dhe jam shumë emocionuar, kam marrë vetëm posa që Nuk dhe ndajin e burës popullore, po tani që kuptuam, ne dhe jemi këtu gjithmonë me juve dhe... Faleminderoj. Jeta juaj është muzikë. Por përveç muzikës, ju keni shpërndarë dhe artin kudo në Shqipëri. Po në rastin e Imarës, mos keni ndonjë peng? Me Imarën apo? Shiko, peng nuk kam, për arsye sepse kur kam këtu në krah, mi është në Qipa, me gjithë familjen dhe traditën e tyre të madhe. Kur kam grupin tjetër të Imarës, është, si thuash, gjithçka është në vendin e vetë. Dhe këtu duhet vetëm se një përkujdesje dhe si thuash ky vlerësim që populli vet i bën këse traditë të madhe e bën atë që un jam i gëzuar që siç marr pjesë këtu edhe herë të tjera kudo që më ftojnë në shnder dhe un jam i nderuar dhe smrit do t'i nderoj siç e meritojnë. Kristo, Katina, jemi në fund pak a shumë, por neve kemi zakonin e një a cappella që e bën Elios, e bën dhe maestro, po sot për arsye profesionale nuk ndodhet. Po ju do bëni një vlerësim nëse a cappella e këtij afrohet me polifoninë Mariota apo jo. Po paraprit nuk kam asnjë lidhje me jugun. A cappellën sot e bëj vetëm për t'i treguar Armando Klojgerit që trashëgimia që ne po ndërtojmë këtu do pasohet prej meje. Ata të bëjnë që ka cappellën. 1, 2, 3. Thëllëzëh që shken bive së lere, moj lere. Thëllëzëh që shken bive së lere, moj lere. Lere, lere, aman, aman. Më herde lara në djerë së lere, moj lere. Ma erdhe larë në tjerë së lere, moj lere, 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 aman, aman. Falimderit. Notën 10 nga mua. Falimderit, e meritove, meritove. Strofa e fundit që unë e dashuroj. Sa të pah dhe ti me valë lere, moj lere. Tha si nuk u bëra djallë lere, moj lere, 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 aman, aman. Ta një që të kam me veke, të i bërë së 7 veke. Ishte një dit i Mariote që ne e bëtë zemrën malë. Nga zemra ju falenderojmë dhe kemi knaqër, jemi të bindur gjithë shqiptarë, bronda dhe kudo që janë. Që që gjira, me qaj mbyllim sot? Do e mbyllim me grupin Piluri, me këngën Tundu Beke Bar Tundu. Tundu Beke. Tundu Gjira Tundu! Hajde! Të dy grupet bashkë, të dy grupet bashkë, hajde. O duke tundur, sprete zale, me shamile, nër të bali, tundu voj beke, bar në tundu, natë në me, hënë duku, beke voj bardhe, bore bali, ty e mojina, që që bani, gjithë në të e ke ari të nga dëgjoj e ke stani bëjë vlëgjoj mis në zotë të nga bije e më bëllë e dëgjoj e gëzon qani i bije djallë qobani
kur me ruje Tek borimi bëm të kesi Lule prilli të ndu moj peke Bardhe të ndu na të nëve Hër në duku peke moj bardhe Bore mali ti e moj ina Qiqo bani Nuk mund të mendonim një mbyllje më spektakolare se kjo. Profesor Gjani Afro këtu, gjira pak më përpara. Ishte Imara në gurën popullore. Afro, profesor, na knaqet shpirtin, gjira mu zvoglove shumë. Ska gjone, e vogël jam këtu. Ka, për shumë shumë shumë. A ty bajë, a ty bajë, a ty bajë, gjire gjire që aty. Miru pafshin gjithë mua, ju dua shumë. Miru pafshin.